Komisioni Parlamentari i Ekonomisë miratoi sot një projekt ligji i cili synon të lehtësojë procedurat e rimbulsimit të TVSH-ve për biznesin. Ky projekt ligji u propozua nga dy deputetët socialist, Ervin Koçi dhe Erjon Braçe. Sipas deputetit Koçi do të ngrihet një drejtori e posaçme në drejtorinë e përgjithshme e cila do të ketë tagrin për të miratuar rimbulsimin e TVSH. Komisioni Parlamentari Ekonomisë miratoi sot një projekt ligji i cili synon të lehtësojë procedurat e rimbursimit të TVSH-s për biznesin. Ky projekt ligji u propozua nga dy deputetët socialist Ervin Koçi dhe Erjon Braçe. Sipas deputetit Koçi do të ngrihet një drejtori e posaçme në drejtorinë e përgjithshme e cila do të ketë tagrin për të miratuar rimbursimin e TVSH-s. Pra vendimi nuk do të merret më nga drejtoritë e taksave në rrethe, por do të qëndërzohet duke shmangur abuzimet dhe interpretimet e ligjit sipas qefit. Rimbursimi i tatimit mbi vlerën e shtuar ka qenë një nga pengesat më të mëdha të biznesit, edhe pse ligji është ndryshuar her pas here, duke vendosur dhe parimin e rimbursimit automatik, sërish biznesi has vështirësi. Për këtë arsye, opozita propozoi një ndërhyrje radikale, ndërkohë deputeti demokrat Sherfedin Sheu propozoi që të hiqet fare miratimi nga drejtoria tatimore dhe rimbursimi të bëhet automatikisht pas kërkesës. Por majoranca tha se kjo do të shkatronte sistemin tatimor të vendit. Thjeshtimi i procedurave për rimbursimin e TVSH-s është rekomanduar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ndryshimet në këtë ligj vijnë vetëm pak muaj pasi qeveria miratoi ligjin për TVSH-n.